Kam qenë e vogël, në moshën 15 vjeçare, para se të mbushja domethënë. Ditëlindja ime ishte me 4 gusht dhe gjyshi im ka pas shumë gjendjen shëndetësore të keqe. Kishte këtë problemin që kishte humbur dhe kujtesën dhe nuk i mbante mend shumë mirë njerëzit, por nga që ka pas të raporte me mua shumë të ngushtë, dhe me mua më mbante mend, vetëm mua. Oh. Ishte një ditë shumë keq, ishte data 1 gusht. Dhe unë gjyshit them, kam ditëlindjen, them unë, se ishte shumë keq, duhet shumë spital, erdhi në shtëpi. Oh. Edhe i them unë, kam ditëlindjen dhe ai më thotë që dëgjoj thot, siç isha ashtu i smur, si dolën fjalët, unë nuk vdes sot pa e bërë ditëlindjen tënde, thot, pa mbush si 15 vjeçe. Edhe i them unë, po jo se ti s'do vdesësh, i them unë, se unë kam qenë shumë e lidhur edhe e vogël, po, edhe e vogël dhe nuk e mendoja do, domethënë isha shumë fëmijë kështu. E më thot, mu thot, nuk vdes, më thot, pa e bërë ditëlindjen tënde. Edhe okay, ato 2-3 ditë u bë shumë herë më mirë. E festum ditëlindjen, bëm një darkë të madhe, e festum shumë bukur. Edhe me datën 8 gusht, do të thënë, ndroi jetë. Oh, Sa po mbaroi ditëlindja ime, 3 ditë mbas të mbaroi ditëlindja. Oh. Edhe iku nga kjo botë dhe unë e realisht tash sa herë që kam ditëlindjen e kujtoj fjalën që më thot ai dhe them me veten do të thënë e mbajti premtimin që më dha. Edhe duke u nisur nga ajo fjalë që më tha, gjithmonë pres që njerëzit t'i mbajnë premtimet. Oh. Edhe kur e kujtoj atë fjalë që më thotë që nuk do iki nga kjo jetë pa festu ditëlindjen tënde, sa herë që kam ditëlindjen i kujtoj dhe realisht më them shumë. Oh.